Lidhja Demokratike e Gruas së Shqipërisë organizoi aktivitet sensibilizues me gra dhe vajza në Vlorë në kuadër të Tetorit Roz, ku u përcollën mesazhe sensibilizuese. Kryetarja e LDGSH-s Albana Vokshi bëri apel të gjitha grave dhe vajzave që të bëjnë kontrole të vazhdueshme, pasi diagnostikimi i hershëm i kancerit të gjirit rrit mundësitë për të shpëtuar jetën. Teksa tha se shifrat e prekur nga kancer janë alarmante, Vokshi vuri në duke se qeveria Rama nuk ka prioritet për të shpëtuar gratë e prekur nga kanceri gjirit, pasi nuk ka bërë asnjë fushat sensibilizuese, e ndërsa kujton edhe skandali me onkologjikun, ku mungojnë shumë medikamente për kurimin e kësaj sëmundje, por jo vetëm. Ndaj mesazhi im sot për të gjitha juve, zonja, është duajeni jetën. Duajeni veten. Përcilleni këto mesazh te çdo zonjë tjetër. Bëni një mamografi, se një mamografi shpëton jetë. Unë nuk kam parë që këtu në Vlorë kanë ardhur dhe ka bërë qeveria apo institucione shtetërore, kanë bërë në një fushat sensibilizuese. Ashtu si kurse nuk kam parë edhe në Tiranë apo në dek të tjera. Se shifrat janë tronditëse, janë alarmante. Më shumë se 700 gra në vit preke nga kanceri i gjirit. Dhe këto që e evidentojnë sëmundjen, ku shkojnë? Shkojnë të onkologjiku? Po ju e keni parë, çfarë është onkologjiku? Në vend që të shëroj pacientët në pjesën më të madhe, nuk gjejnë kura, nuk gjejnë ilaçe. Edhe kryetarja Lidhjes Demokratike Dega Vlorë, Alta Haluci, kryetari i partisë Dega Vlorë, Atird Hoxha, por edhe pedagog të infermierisë, Sajmira Shaska Durmishi, bën apel duke cilësuar kancerin e gjirit si sëmundja shekullit. Duke bërë diagnostikimin, unë mendoj që ne japim më shumë shanse kujdo që ka një problem, siç është edhe kanceri i gjirit. Gjithë duhet të luftojmë dhe të luftojmë këtë sëmundje që bëhet në sëmundjen e shekullit, siç është kanceri i gjirit. Ajo që them unë është vetë ekzaminohuni. Vetë ekzaminohuni në çdo moment, sidomos te gocat e reja. Ka ditë që ishim me mjekën onkologe e cila na tha disa statistika, në fakt të frikshme. Edhe vajza 25 vjeçe sot rezultojnë me kancer të gjirit. Për këtë arsye themi që filloni me një vetë ekzaminim. Në dush, para pasqyrës,